Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Zbardhe vrasi një 14-vjeçare e një 74-vjeçare që të rënditin në fundjavë Maqedoninë e Veriut. Ministri Brendshëm tha se autorët janë të njëjtë, por që ngjarjet nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Oliver Spasovski deklaroi përpara gazetarëve se vrasja e të miturës Vanja Gjorgjevska është kryer me qëllim e përfitimi financiar ndaj familjarëve, ndërsa sipas tij ekzekutimi i 74-vjeçarit ka lidhje me konflikte të mërshme. Sipas Spasovskit, gjatë rëmbimit të vajzës së mitur, është përdorur makina e të moshuarit të vrarë në Veles. Ministri i Brendshëm i Maqedonisë së Veriut deklaroi se ekzekutuesi kryesor ka arritur të largohet nga vendi dhe se policia është në ndjekje të tij. Opozitarja Besa në Maqedoninë e Veriut vlerëson se vrasjet e fundit në vend tregojnë se qytetarët janë totalisht të pasigurt nga shteti. Në emër të kësaj force politike, zëdhënësi e partisë Lulzim Ahmeti kërkoi dorëheqjen e ministrit Oliver Spasovski dhe zëvendës ministrit Nazim Bushi. Pas gjithë kësaj, nëse ministri Oliver Spasovski, zëvendës ministri Nazim Bushi, kanë vetëm pak ndërgjegje dhe pak moral, atëherë duhet urgjentisht të japin dorëheqje. Në të kundërtën, jemi të sigurt se krimi do të rritet. Pasiguria e qytetarëve do të jetë edhe më e madhe, ndërsa vendi rrezikon të kalojë në anarki, ku çdo qytetar vetë do të kujdeset për sigurinë e tij dhe të fëmijëve të tij. Faleminderit. Thyet në njoftimin e lëvizjes Besa. Alianca për Shqiptarët mbet kuvendin e Asamblenë e Gruas në Struk. Takimi u përshëndet nga kryetari Arben Taravari dhe kryetari i kuvendit Ziadin Sela. Komisti tregon një listë pozitive 5-10 të shaktë. Sot punohet në listën pozitive dhe besoj se për një muaj të jetë gati. Tregoni se rrogat e njëve janë ditë për 10-15. Jo vetëm një, po edhe infermierë dhe po edhe teknikëve mjekësor. Tregoni për sukseset e krenarit të cilët i bënë në ministrin për drejtësi. A i kujtoj dhe njërë Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve se Aliancës për Shqiptarët i takon antarin në këtë komision. Si pas til, Lëvizja Besa ka përfajsuesin e LSDM-s dhe Izet Mexhiti ka përfajsuesin e BDI-s në këtë komision. Për shqip, Milan Kasambi e ka antarin që shqizës kërë. Këtë është Lëvizja e përfajsuesin e LSDM-s që është për shqizës kërë, sepse tonim e listat të përbashkëta me LSDM-s dhe Zara Zaheri në koalicion të moshë. Sepse u zgjodh deputeti i BDI-s dhe antari KSZ-s i tij është antari i cili është i zgjedhur nga radhët e BDI-s në KSZ. Afrim Gashi e ka antarin e KSZ-s. Është antari KSZ-s i Aliancës për Shqiptarët sepse ishte në koalicion me Aliancën e KSZ-s. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut vijon thirrje ndaj Aliancës për Shqiptarët për Bashkim. Kryetari i Lëvizjes Demokratike dhe një nga liderët e Lidhjes Evropiane për Ndryshim Izet Mexhiti theksoi se për herë të parë tek bloku politik shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut ekzistojnë dy bloqe, pra ai opozitar që i ka munguar skenës politike për një kohë të gjatë. Prandaj Alianca për Shqiptarët duhet i bashkohet ashtu sikur se kërkon dhe vetë antarësia e saj. Zgjedhjet parlamentare pritet të mbahen në maj të vitit të ardhshëm. Shpallet qytetar nderi bashkisë Tropoj, kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Lajmi është bërë i ditur nga vetë kryebashkiaku i Tropojës, përmes një postimi në Facebook. Në të thuhet se manifestimi për këtë ngjarje do të mbahet ditën e martë në orën 13 në Pallatin e Kulturës Dardania në Beramcuri. Rajoni. Ministria e Drejtësisë së Kosovës kërkon dënimin maksimal për vrasjen e lirit Dona Ademajt, një ngjarje që dyshohet se ka një inskenim grabitje për ekzekutimin e saj. Albulena Agjiu deklaroi se ka kërkuar dënim maksimal të akuzuarve në këtë rast. Dhe rasti fundit, si që thash edhe më herët, duhet marrë dënimin maksimal nga institucionet tona të drejtësisë. Askush në Republikën e Kosovës nuk ka të drejtë të cenoj dignitetin askujt, prandaj do të angazhohem edhe personalisht, edhe si qeveri e Republikës e Kosovës, derisa të mbrim një shtet ku respektoj digniteti se cilit, dhe ku gjithë qytetarë trajtohen në mënyrë të barabartë. Ndërsa Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Arbëria Nagavsi, tha se kjo ngjarje tregon se sa shumë është e rëndësishme aktivizimi, përgjegjësia dhe angazhimi të gjithëve ne. Të kemi aktivitete vetëdijësuese, informuese, jo vetëm për vajzat e gratë tona, por edhe për mësimdhënësit, për punëtorët në institucionet edukativo-arsimore, duke ngritur vetdijen për sfidat akute me të cilat përballet një nga kategoritë më të ndjeshme të popullatës son, vajzat dhe gratë, që për çdo ditë vazhdojnë të përballen me sfida jo të vogla. Në konferencën Preferenca gjinore dhe aborti selektiv, diskriminimi gjinor dhe praktika të dëmshme ndaj vajzave, ku ishte i pranishëm se ministri i Shëndetësisë, Arben Vitia, tha se solidarizimi me gratë është betejë për solidaritet njerëzor.
Ish ambasadori holandez në Kosovë pra e lemëron se NATO ka informacion për rrezikun e përshkallëzimit të situatës në veri. Robert Bosch deklaron se në prag të zgjedhjeve në Serbi, presidenti Aleksandar Vučić po kërkon që t'i bashkojë serbët dhe në këto kushte nuk e përjashton mundësinë që situata të dalë jashtë kontrollit. Sipas tij, duke qartë se NATO po rrit angazhimin e saj në Ballkanin Perëndimor duke shtuar më shumë trupa në Kosovë, këtë lëvizje NATO nuk i ndërmerr pa pasur informacione se situata e sigurisë nuk është edhe aq e sigurt në rajonin e Ballkanit Perëndimor, paralajmëron Robert Bosch. Ai u ndalte tek rreziku që i akuzuari për terrorizëm për ngjarjet në Banjsk, Milan Radojčić, ende lëviz i lirë. Opozita në Kosovë paralajmëron se asociacioni i propozuar së fundmi rrezikon të kthejë vendin në një forcë qeverisë si konfederat. Nën kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe njëkohësisht i ngarkuari për dialogun nga partia e tij, Lutfi Aziri mendon se është degraduar nga një marrëveshje detyrimisht ligjore, me njëje në qendër si një qëllim kryesor në një marrëveshje të përkohshme, ku shtyhet njëja e Kosovës nga Serbia. Ne do ta potencojmë që marrëveshja më e keqe mundshme është kjo e 28 shkurtit në Bruxelles, sepse do shumë Kosova me dhënën qeverisjen e Abdullah Hoxhit për pak muaj, ne arritëm i bindë partnerët tonë që në Serbinë duhet me qenë marveshje kristale qartë, mu largu parimi i ambiguitetit konstruktiv se që qujnë evropian, një marveshje eksplicit kristale qartë, cilën Serbia obligohet me një kufirin, sovranitetin, teritorin, kushtetutën. Si pas ti, janë disa çështje që Kosova mund të pasqyroj një Kosovë të vogël serbe brenda teritorit të saj. Dhe Kosova obligohet me regullu brenda saj në katër komuna në parimin e veçeverisës lokale me shtu kompetenca dhe me ja akomodu pakica të dhavafshën kushtetit lokal. Tani, kjo ka ndryshu, sepse nuk ka më ato parime, është një marveshje e përkoshme, lënë problemet hapëna, dhe Zoti Kurti edhe me tutje nuk pe e thot po në fort. E ka një po të but, për kundër që ka të rëzu komendet në Bruxelles, një përfshi komendet, dokumente nuk i përmën komendet e tina, si t'il, si që thash, është së paku, është ndarje e mbrenshme, është krimi pushtetit tret, është kjo në kupton që nuk është në kornizën kushtetuese. Kritika për marrëveshjen e asociacionit ka shprehur dhe zëvendës kryeministri e Kosovës nga organizata Nënat e Srebrenicës, Emilia Recepi. Paralajmëron kujdes me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Gjatë vizitës në Bosnjë, ajo deklaroi se ka marrë garanci dhe nga ministri i punëve të brendshme se ky shtet nuk ka qenë i përfshirë në trazirat në veri dhe se armët nuk janë siguruar nga Bosnjë. Jam takuar zyrtarisht me ministrin federal të policisë, Ramo Isakun, i cili ka dhënë një kontribut kur ne ishim në probleme në veri të vendit dhe kur autoritetet serbe tentuan që të spekulojnë lidhur me armët që janë kontrabanduar nga Bosnia, saktësisht nga Tuzla. Ministri shumë shpejt ka reaguar duke njoftuar opinionin se ai armatim nuk ka ardhur nga Bosnia dhe këto janë spekulime të autoriteteve serbe, u shpreh Emilia Recepi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Fillon shpërndarje e bonusit për pensionistët në Shqipëri. Drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado deklaroi se pensionistët do të mund të përfitojnë një bonus prej 5000 lekësh. Si çdo vit edhe ky bonus, edhe si vjet ky bonus jepet për të gjithë qytetarët shqiptar të cilët marrin një përfitim nga sigurimi shoqëror në formën e një pensioni pleqërie, pensioni invaliditeti familjar apo të një trajtimi të veçantë që ofrohet nga Instituti i Sigurimit Shoqëror. Hado vlerësoi se të gjithë ata pensionistë, të cilët për arsye të caktuara e kanë të pamundur të paraqiten deri në 31 dhjetor, do të tërheqin bonusin edhe në vitin e ardhshëm, pra deri në dhjetor të vitit 2024. Çka do të thotë që nuk kanë arsye dhe nevojë që qytetarët të shtyhen në paradë për ta marrë këtë bonus. Gjithashtu, edhe siç është bërë dhe vjet në fakt, ne kemi po e shpëndajmë bonusin njëkohësisht me këstin mujor të pensione, që do të thotë gjithë ata qytetarë që vënë paraqitjen pas portaleve të postës shqiptare ose pranë sporteleve të bankave në datën 20 dhjetor për të marrë kësti mujor të pensionit, do të marrën automatikisht edhe bonus. Nga shpërblimi, pritet të përfitojnë rreth 704.000 pensionist. Zgjidhen antarët e rinë të këshillit të emërimeve në drejtësi. Në krye të një prej institucioneve më të rëndësishme për vitin 2024, është saktuar së kongresi nga gjykata e lartë me zëvendësues Dariel Sina. Nga gjykata kushtetuese në këshillu caktuan Elsa Toska dhe Sonila Bejtja me zëvendësues Mariana Semini. Nga Prokuroria e Përgjithshme, Alma Muça me zëvendësues Arçile Koça. Nga gjykata apelit u zgjodhën Irena Ibrahimi dhe Altina Nasufi me zëvendësuese Iliriana Oldashi.
nga Prokuroria Apelit. Në këshillin e emërimeve në drejtësi u zgjodh Lazer Çardaku dhe Genti Xholi me zëvendësuese Irma Balli, ndërsa nga gjykata administrative u zgjodh Ramiz Lala me zëvendësues Besart Kaçkini. Këshilli i emërimeve në drejtësi është një organ kolegial i përbërë nga 9 anëtar me një mandat 1 vjeçar dhe është përgjegjës për vlerësimin e kriterëve profesionale dhe morale të kandidatëve për inspektor të lartë të drejtësisë dhe kandidatëve për anëtar të gjykatës kushtetuese në Republikën e Shqipërisë. Opozita në Shqipëri kritikon nismën e mazhorancës për ndryshimin e ligjit për komisionet hetimore. Kryetari i grupit parlamentar të demokratëve, Gazmend Bardhi, deklaroi se projekti i hartuar nga shumica në pushtet është një ligj komunist që kufizon të drejtën e opozitës për të ngritur komisionet hetimore. Tipik një ligj komunist që i mohon opozitës të drejtën për të ngritur komisione hetimore. Vetëm Ermonela Felaj mund ta propozonte një ligj të tillë që në themel të tij nuk ka kushtetutën, por ka mlefin dhe inatin personal të njëriu që ka humbur arsye. Sipas Bardhit, pjesë e projektit duhet të ishte një ligj që ndalon punësimin e katër familjarëve në Prokurorinë e Tiranës. Dhe përpara se të propozoj për të kufizuar të drejtat e opozitës, do duhet propozoj për të kufizuar konfliktin e interesit në Prokurorinë e Tiranës. Pra bën një propozim në ligjin për statusin e prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk lejohen që katër familjarë pushtojnë për gjobënje Prokurorinë e Tiranës. Këtë do duhet propozonte Ermonela Felaj. U shpreh kryetari i grupit parlamentar të demokratëve Gazmend Bardhi. Në lidhje me kaosin e shkaktuar në kuvend, ai deklaroi se kjo sallë ka humbur legitimitetin. Shqipëria feston 111 vjetorin e themelimit të forcave të armatosura. Presidenti i Republikës Bajram Begaj vlerëson se ushtria shqiptare sot është krenaria kombëtare që mban lart flamurin dhe emrin e Shqipërisë. Begaj vlerësoi angazhimin e tyre në një serë misionesh dhe operacionesh për paqen dhe sigurinë në vend, rajon dhe në botë, si dhe përmbushjen e detyrave me dinjitet, përkushtim dhe profesionalizëm. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vlerësoi se efektivat e forcave të armatosura janë mishërimi i përkushtimit ndaj sigurisë dhe lirisë së kombit shqiptar. Për ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi, për forcat armatosura jemi krenar për kontributin e jashtëzakonshëm si aliat dhe partner në NATO, ku do të vazhdojmë të jemi një forcë e fortë në skenën ndërkombëtare. Bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në kërkim të rifillimit të bisedimeve mes Izraelit dhe Hamasit përmes ndërmjetësve ndërkombëtar. Zëdhënës i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë John Kirby deklaroi se po punojnë shumë fort për të rifilluar negociatat mes Izraelit dhe Hamasit. Kryeministri dhe ministri i Jashtëm i Katarit zhvilluan një telefonat me sekretarin e Shtetit të Shteteve Bashkuara të Amerikës Anthony Blinken, në të cilën diskutuan modalitetet për depërshkallëzimin dhe armpushimin, deklaroi John Kirby. Ai tha se nuk duhet të harrojmë arsye sepse u ndërpret bashkëpunimi. Fell apart because Hamas was unwilling and refused to come up with additional lists of women and children, which we know they are holding, and put them on the list so that Israel could evaluate that and we could get them exchanged. Marrveshja u ndërpret për shkak se Hamas nuk ishte i vullnetshëm për të dorëzuar listat e pengjeve me gra dhe fëmijë që ne i dim se ata po i mbajnë në mënyrë që Izraeli t'i marrë dhe t'i shkëmbej, deklaroi Kirby. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara i kanë kërkuar Izraelit të shmang zhvendosje të reja masive dhe të bëjë më shumë për të mbrojtur civilët. Londra i ofron ndihmë Izraelit për gjetjen e pengjeve në rripin e Gazës. Në mbështetje operacionit për shpëtimin e pengjeve, Ministria e Mbrojtjes Britanike do të kryejë fluturime vëzhgimi mbi mesdheun lindor, përfshirë dhe hapësirën ajrore mbi Izrael dhe Gaza, njoftoi qeveria në Londër. Autoriteteve përgjese do të jepen vetëm informacione që lidhen me shpëtimin e pengjeve, thuhet mëtej në njoftim. Mes pengjeve, që janë ende në duart të organizatës terroriste Hamas, ka edhe shtetas britanik. Nga 24 nëntori, Izraeli dhe militantët islamik Hamas ndaluan për herë të parë të gjitha sulmet për një javë. Gjatë këtij armpushimi të ndërmjetësuar nga Katari, Egjipti dhe SBA, Hamas liroi 105 pengje, mes të cilëve 14 persona që kishin dhe pasaporta gjermane. Izraeli liroi nga burgjet 240 të burgosur palestinez. Izraeli zhiroi të hënën ofensivën kundër militantëve të Hamasit në Gaza. Të dielën ushtria izraelite raportoi nisjen e disa raketave nga Gaza në Izrael, duke shtuar se ishin perceptuar pjesa më e madhe e tyre. Forcat e mbrojtjes së Izraelit vazhdojnë të zgjerojnë operacionin toksor kundër fronteve kryesore të Hamasit në rripin e Gazës, tha të dielën zëdhënësi ushtarak i Izraelit Daniel Agari. Sipas tij, kudo që ka një bastion të Hamasit, veprojnë forcat e mbrojtjes së Izraelit. Mes 137 pengjeve ende të mbajtura në Gaza sipas ushtrisë izraelite, Hamasi ka përjashtuar mundësinë e lirimit të të tjerëve, derisa të arrihet një armpushim i përhershëm. Sipas ministrit izraelit të mbrojtjes, Yoav Gallant, mes tyre 15 janë gra dhe 2 fëmijë.
Shkatrohet infrastruktura e masit të Gaza. Ushtria izraelite njoftoi se që nga fillimi i ofensivës toksore janë zbuluar 800 hyrje tunelesh dhe bunkerësh nën toksor të Hamasit, ndërkohë janë shkatruar shumë kilometra të sistemit të gjerë të tuneleve. Disa prej tyre u hodhën erë dhe disa u mbyllën. Disa nga tunelet lidhnin nën tok objekte strategjike të organizatës terroriste islamike. Hyrjet e tuneleve u zbuluan në zona banimi, shumë prej tyre pranë ose brenda ndërtesave të banimit, si dhe në shkolla kopshte, këndelorash dhe vendet e lutjes. Reagimi izraelit erdhi pas sulmit terrorist të shtatëtorit në jug të vendit, ku më shumë se 1200 civil u masakruan në shtëpitë e tyre dhe rreth 240 të tjerë, mes të cilëve gratë të moshuar dhe fëmijë u morën peng. Franca tronditet nga të tjera akte terroriste. Një person ndroje dhe dy turistë u plagosën pas një sulmi me armë zjarri në qendër të Parisit pranë kullës Eiffel. Lajmi u konfirmua nga ministri i punëve të brendshme i Francës, Gerald Darmanin. Ai deklaroi se policia arrestoi një 26-vjeçar me shtetësi franceze si autor të ngjarjes. Në 2016 ai ishte dënuar me 4 vite burg për organizimin e një tjetër atentati terrorist. Autoritetet e kanë mbajtur në vëzhgim pas dyshimeve se personi në fjalë ishte i njohur për probleme mendore. Ngjarja vjen pak muaj para lojrave olimpike në Paris, ku pritet të marrin pjesë më shumë se 600.000 spektatorë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.